qytetarë po protestojnë para gjykatës pushtetuese. Para kësaj proteste është organizuar një kundër protest. Prokuroria Speciale Publike dorëzoi raportin 6 mujor për punën e saj në kuvend dhe në këshillin e prokurorëve publik. 80 persona janë në hetime. Qeveria e Kosovës ka reaguar për arrestimin e Gafur Dukolli duke kërkuar që të ndërmerren masa diplomatike dhe ligjore. Për shkak të krizës së refugjatëve, presidenti Gjorgje Ivanov sonde ka thirrur mbledhjen e këshillit të sigurisë, ndërkaq situata në Kufi sot është qetësuar. Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi takuar bashkë në edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Shenja. Rreth 5000 qytetarë kanë filluar marshin protestues në kuadër të protestës së thirrur nga iniciativa qytetare Hajde, të përkrahur nga partia opozitare LSDM. Protestuesit mbajnë pankarta ku shkruan të mbrojmë kushtetutën nga gjykata kushtetuese. Situata për momentin është e qetë, protestuesit duke brohoritur nuk ka drejtësi, nuk ka paqe, vazhdojnë rrugëtimin prej te godina e qeverisë për tek gjykata kushtetuese. Është paraparë që protestuesit të parakalojnë edhe para kuvendit, ndërsa tek gjykata kushtetuese është paraparë që ata të kalojnë natën. Ndërka gjatë ditës janë vendosur dhe disa qytetarë në një kundër protest, të cilët Petri Caracini nga iniciativa Hajde i cilësoj si një grup njerëzisht organizuar në përmjet presioni që pushteti ka ushtruar ndaj punojësve të ti. Pengimi i protestës është vepër penale. Me ligjin, do të thotë me kodin penal të Republikës të Maqedonisë. Ata qytetarë të cilët janë me dhunë të sjellur aty, ose me kërcënime, ose me presione, mund të humbin vendin e punës, apo mund të humbin ndonjë gjë të cilën ua jep ose ua servison pushteti, mirë po ky pushtet kërkon kundër shpërblim për këtyre qytetarëve për një gjë të cilën e ka obligim ta bëj për çdo qytetar. Nëse vazhdojnë kështu, sigurisht që ne do të bëjmë çmos që protesta të kalojnë në mënyrë paqësore. Ndërkohë, më herët gjatë ditës 10-ra qytetarë të organizuar nga Opsioni Qytetar për Maqedoninë kanë organizuar një protest siç theksohet për mbrojtjen e gjykatës kushtetuese nga presionet të opozitës. Ky organizim vjen si reagimi protestës së organizatave qeveritare dhe opozitës. Protesta dhe kundër protesta vijnë një ditë para se gjykata kushtetuese të marrë vendimin në këtë çështje. 10-ra qytetarë në organizimin Opsioni Qytetar për Maqedoninë dhe Stefçi Akimovskit vendosën tendat para gjykatës kushtetuese, duke synuar për të parandaluar protestën opozitarve. Kreu QM-s Jakimovski tha se protesta ka për qëllim mbrojtjen e institucionit më të lartë në vend. Sot në orat 18:10 në organizimin e Opsionit Qytetar për Maqedoninë, bashkë me qytetarët do të organizojmë mbledhje në shenjë mbrojtjeje të institucioneve të Maqedonisë. Konsiderojmë se secili duhet të punojë duke u bazuar në kushtetutë dhe ligj. Askush nuk ka të drejtë të bëjë presione ndaj institucioneve. Paramendoni dikush tenton ta pengojë gjykatën kushtetuese të sjellë vendim dhe të kryejë punën e saj. Jakimovski pyeti publikisht policët se si do të reagojnë ku do të protestojë ministri i tyre Oliver Spasovski. Në të vërtetë gjendemi para një situate shizofrene, pasi ministri i brendshëm, të cilin nuk e njeh Opsioni Qytetar për Maqedoninë, edhe ai sot do të protestojë para gjykatës. Vetëm dua të pyes se çfarë do të bëjnë policia kur ministri i tyre do të protestojë para këtij institucioni më të lartë. Protesta dhe kontraprotesta vijnë një ditë para se gjykata kushtetuese të marrë vendimin në lidhje me ligjin për falje. Me çka kryetari i shtetit do të mund të falë dhe manipuluesit zgjedhor, pedofilët dhe tregtuesit e lëndëve narkotike. Prokuroria Speciale Publike dorëzoi raportin 6 mujor për punën e saj në kuvend dhe në këshillin e prokurorëve publik. Në hetimin e anëvës janë rreth 80 persona. Gjatë periudhës gjatë mujorshe, ky trup ka filluar dhe 120 procedura parahetimore lidhur me financimin e medjave, keqpërdorimet me tender, shmangja e tatimeve, larja e parave, aksionet të ndryshme korruptive dhe keqpërdorimi pozitës zyrtare dhe autorizimeve. Deputetët do diskutojnë për raportin e speciales më datë 28 mars.
Prokuroria speciale Katica Janeva ka ngritur procedura hetimore për 80 persona për vepra kundër zgjedhjeve, për përgjim të paligjshëm dhe keq përdorim të parave të destinuara për financimin e fushatës zgjedhore. Gjatë 6 muajve të parë të punës së Katica Janevës, raporti të cilës ju dorëzua sot Kuventi dhe Këshilli të Prokurorëve dhe Mediave, janë regjistruar 10 shkelje të së drejtës së votës. 37 persona kanë keq përdorur pozitën dhe autorizimet zyrtare. Është shkelur e drejta për përcaktim vetanak dhe fshetë si në votim. Prokuroria speciale ka njoftuar opinionin se 6 persona dyshohen për keq përdorim të parave të destinuara për fushatë zgjedhore, për keq përdorimin e të dhënave personale dhe për detyrim. 6 persona hetohen për përgjim të paligjshëm, një për sfijunim dhe një për dhundaj bartësve të funksioneve të larta shtetërore. Janë theksuar edhe shkelje të barazisë qytetare, shkatrimi i materialeve zgjedhore dhe bashkim kriminal. Gjatë periudhës 6 mujore, ky trup ka filluar edhe 120 procedura parahetimore, lidhur me financimin e medjave, keqpërdorimet me tender, shmangje e tatimeve, larje e parave, aksionet të ndryshme korruptive dhe keqpërdorimi i pozitës zyrtare dhe autorizimeve. Procedura parahetimore ka edhe për manipulime financiare dhe veprime antiligjore gjatë procedurave për ndërtime. Janeva ndërko ka bërë edhe proces verbalin për bombat e pranuara nga LSDM-ja. Janë pranuar 526.928 materiale, prej të cilave 520.626 janë audio materiale dhe 6.302 materiale të shkruara në Word, Excel, PDF e të tjerë. Proces verbal mbi materialet e bombave është përpiluar në 619 faqe. E vetmja lëndë për çka deri më tani specialja ka ngritur padindaj 9 personave për manipulime zgjedhore është rasti Titanic, ku dyshohen ish ministri i transportit Miljana Kijevski, ish ministri a brendshme Gordana Jankulovska, sekretari qeveritar Kiril Bozhinovski, kreu i pustecit Edmond Temelko, Ismet Gurri, antar i Këshillit Komunal Zgjedhor të Qairit dhe disa antar të tjerë lokal të KSZ-s. Prokuroria Speciale Publike u deklarua kompetente për 34 lëndë, mes të cilave nuk u gjet rasti monstra, Sopoti dhe Kumanova. Prokuroria Speciale në raportin e saj të parë u ankua për munges bashkëpunimit të institucioneve publike, duke kujtuar se në rast se nuk i jepen lëndët për të cilat ka treguar interes hetimi, si Magjar Telekom dhe Mitmarja, do të nisen procedura hetimi në bazë të bisedave të përgjuara. Në raportin e Janevës janë vendosur vetëm detaje që mund të shpërndahen me opinionin, në mënyrë që të mos dëmtohen proceset hetuese, edhe pse pritej se do të ketë dhëna për ecurin e rasteve të nicura si Kozmos, Neshkovski, Fushata e të tjerë. Katica Janeva në raportin e dërguar medjave përveç hetimeve dhe parahetimeve që i ka filluar, arsyetoi edhe harxhimet e deri tanishme. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve nesër do të mbajë seancë për të shqyrtuar raportin e të dhënave nga kryqëzimi. Ky hap vjen pas përfundimit të kryqëzimit të dhënave nga 10 institucionet përkatëse për pastrimin e listës zgjedhore. Të dielën në mesnat, KSZ e ka mbyllur mundësin për paraqitjen e parregullsive në listën zgjedhore në UEFA-qe. Pas përfundimit të kryqëzimit të dhënave nga 10 institucionet përkatëse për pastrimin e listës zgjedhore, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve nesër do të mbajë seancë për të shqyrtuar raportin e të dhënave nga kryqëzimi. Siç njoftojnë nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, menjëherë pas kësaj do të fillojnë përgatitjet për zbatimin e kontrollit në teren. Lënda e kontrollit të ktill do të jenë edhe një pjesë e parregullsive, të cilat i kanë paraqitur qytetarët, ndërsa të tjerat do të zbatohen përmes evidencave të organeve përkatëse dhe për njoftimet e qytetarëve për gabime në evidenca për banim, do të veprohet sipas kontrolleve të kryqëzuara. Të dielën në mesnat, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve ka mbyllur mundësinë për paraqitjen e parregullsive në listën zgjedhore në web-faqe, për shkak se, siç njoftojnë nga atje, nevojitet kohë që në mënyrë përkatëse të përpunohen paraqitjet e arritura, të zbatohen me të dhënat nga kontrollet përmes kryqëzimit të dhënave dhe të konfirmojnë cila nga rastet e paraqitura duhet të jetë lënde kontrollit në teren. Nga dita e publikimit të listës zgjedhore në web-faqen e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, deri dje, rreth 5.000 qytetarë kanë paraqitur raste problematike në lidhje me të dhënat. Por qytetarët ende kanë mundësi të paraqesin parregullsi në listën zgjedhore, ndërsa këtë tani mund ta bëjnë vetëm përmes njësive dhe zyrave rajonale. Reformat e domosdoshme në sferën mediatike në Maqedoni ishte temë diskutimi në takimin e përfaqësuesve të 5 organizatave të gazetarve dhe medjave me kreun e LSDM-s Zoran Zaev.
Nga LSDM, pas takimit informuan përmes një komunikate se duhet të demolohet sistemi tanishëm i propagandës dhe manipulimeve mediatike, pasi si i tillë është i korruptuar dhe jo demokratik, gjë që dëmton gazetarin profesionale dhe të drejtën e qytetarve që të informohen në mënyrë objektive. Organizatat e gazetarve dhe medjave pritet që të realizojnë takime dhe me liderët e partive të tjera, VMRO, DPMNE, BDI dhe PDSH, si dhe me kryetarin e shtetit Gjorgje Ivanov dhe atë kuvendit Trajko Veljanovski. Qeveria e Kosovës ka reaguar për arestimin e Gafur Dugollit në mbledhjen e saj të sotme. Përfaqësuesi qeveritar kanë quajtur arestimin e zyrtarit të lartë të ministrisë FSK-s në bazë të një flet aresti të serbisit të patolerueshëm dhe në kundërshtim me të gjithë praktikat ndërkombëtare. U kërkua që të ndërmerren masa diplomatike dhe ligjore që Dugolli të lirohet sa më shpejt dhe mos të përsëriten flet arreste të tilla për ish-pjestarë të UÇK-s. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa tha se duhet gjetur zgjidhje që Serbia të heqdor nga këto veprime në suaza të rregullave ndërkombëtare. Ne konsiderojmë që veprimet e tilla janë të papranueshme, duhet të gjendet zgjidhje në mënyrë që Serbia të heqdor nga këto veprime, edhe që pastaj ato të zgjidhen në suazat rregullave ndërkombëtare dhe të kthehen njerëzit sepse asnjë arsye s'ka që të mohojnë. Këshilltarët e BDI-s dhe të PDSH-s janë përplasur sot në këshillin e qytetit të Shkupit rreth përdorimit të gjuhës shqipe. Presidenti Gjorgje Ivanov sonde ka thirrur mbledhje të këshillit të sigurisë, ndërkohë autoritetet kanë kthyer në Greqi rreth 600 emigrant. Vjojmë të melamet nga vendi Lëvizja Besa ka reaguar në lidhje me punësimet me kontratë për hershme në armatën e Republikës së Macedonisë të 112 ishushtarve profesionistë të kombësisë Macedonase, në mesin e të cilëve nuk ishte asnjë shqiptar. Nga kjo lëvizje thonë se kjo gjë është përfaq mëse miri diskriminimin që u bëhet shqiptarve në këtë shtet, si dhe pafuqinë politike të Bashkimit Demokratik për Integrim, e cila deri më tani ka përfaqësuar shqiptarët në mënyrën më të ulët. Sipas tyre, punësimet e fundit që janë vetëm vazhdimësi e padrejtësive dhe skandaleve të shumta që karakterizuan pjesëmarrjen e BDI-s në qeveri, e cila në Ministrinë e Mbrojtjes pati dy ministra nga radhët e saj gjatë bashkëqeverisjes me VMRO-DPMNE. Këshilltarët e BDI-s dhe të PDSH-s janë përplasur sot në këshillin e qytetit të Shkupit rreth përdorimit të gjuhës shqipe. Janë paraqitur institucione të ndryshme të cilët janë në kompetenca të Shkupit dhe në të cilët nuk zbatohet gjuha shqipe, ku urdhëresat dhe njoftimet shkruhen vetëm në gjuhën maqedonase. Përdorimi i gjuhës shqipe ka përplasur këshilltarët e qytetit të Shkupit nga radhët e PDSH-s dhe BDI-s në seancën e sotme të Shkupit. Grupi i këshilltarëve të PDSH-s ka akuzuar koalicionin VMRO-BDI për mosbatimin e gjuhës shqipe në qytetin e Shkupit. Nëpërmjet dhjetra fotografive të prezantuara në seancë, ata kanë paraqitur institucione të ndryshme të cilat janë nën kompetenca të Shkupit dhe në të cilat nuk zbatohet gjuha shqipe, kur dhëresat dhe njoftimet shkruhen vetëm në gjuhën maqedonase. Me dhjetra herë kemi treguar dhe do të dëshmojmë sot se prej kur është kryetar dhe prej kur është ki koalicion, BDI, VMRO, kemi kthim mbrapa rreth çështjes së implementimit apo respektimit të gjuhës shqipe. Ndërkaq këshilltari i qytetit të Shkupit nga radhët e BDI-s Qemal Musliu ju përgjigj akuzave të Oranës duke thënë se kushtetutën dhe ligjin me të cilin Shkupi u bë dy gjuhësor e ka sjellur BDI-a. Ai ka akuzuar PDSH-n se në kohën kur kjo parti ka qenë në pushtet, përdorimi i gjuhës shqipe ka qenë në gjendje edhe më të mjerueshme se sot. Dhe kur debatojmë për përdorimin e gjuhës shqipe, duhet të bëjmë krahasim se si ishte niveli i përdorimit gjuhës shqipe në kohën e PDSH-s dhe çka ka ndryshuar këto 60 vite kur BDI është në bashkëqeverisje në qytet. Dallimi është evident dhe shumë i madh. Në kohën e PDSH-s situata rreth përdorimit të gjuhës shqipe ka qenë katastrofale. Nga ana tjetër, Orana në replikën e tij ka shtuar se ata të cilët diskriminojnë gjuhën e një populli janë armiq të të njëjtit, ndërsa bashkëpunëtorët e tyre në këtë rast BDI, siç thekson ai, janë tradhtar.
Presidenti Gjorgji Ivanov sonde ka thirrur mbledhje të Këshillit të Sigurisë. Siç njoftojnë nga kabineti Ivanovi, temë kryesore do të jenë ndodhitë më të fundit me krizën e refugjatëve në kufirin jugor të vendit. Në seancën e Këshillit për Siguri, subjektet e sistemit për menaxhim me krizat, të obliguara për parandalim dhe për ballafaqim me situatat e krizave, do të informojnë presidentin dhe anëtarët e Këshillit për Siguri për kërcënimin nga migrimi ilegal që vjen nga territori Bashkimit Evropian dhe zona e Schengenit, por edhe për mundësitë për rritjen e kërcënimeve dhe rritjen e rreziqeve. Presidenti Ivanov ka thirrur Këshillin e Sigurisë prej së mbrëm në territorin e Maqedonisë pasi që hyn mbi 1500 emigrant përmes kufirit jugor të vendit. Seanca e Këshillit të Sigurisë pritet që të mbahet në orën 19:00 pas kthimit të presidentit Ivanov nga vizita në Egjipt. Autoritetet e Maqedonisë kanë kthyer në Greqi rreth 600 emigrant pasi këta të fundit kaluan në mënyrë të jashtëligjshme kufirin gjatë ditës së ënë. Në Gjevjeli situata sot është e qetë. Kampi është i zbrazët, ndërsa atje janë vendosur emigrantët që u shpëtuan nga mbyçja në lumin Suvarek. Autoritetet e Maqedonisë kanë kthyer në Greqi afro 600 emigrant pasi këta të fundit kaluan në mënyrë të jashtëligjshme kufirin gjatë ditës së ënë. Qindra azilkërkues vendosën dje që të dalin dhe të gjejnë ndonjë mënyrë alternative kalimi përgjatë ndarjes territoriale midis dy shteteve, por janë ndaluar nga policia sapo kanë hyrë në Maqedoni. Ata janë mbajtur përkohësisht nga forcat e sigurisë e më pas u rikthyen në Greqi. Nga policia informojnë se transporti i tyre u bën nëpërmjet kamionave dhe autobuseve, ndërkaq një pjesë e migrantëve të cilët dje pasdite ilegalisht e kaluan kufirin Maqedoni-Greqi tek fshati Moin i Gjevgjelis, kanë filluar vetë të kthehen në territorin grek pasi kanë kuptuar se nuk mund të vazhdojnë më tej. Ndërsa pjesa më e madhe e tyre ndodhen në afërsi të fshatit ku janë zënë dhe mbajtur nga forcat e armatës dhe policisë. Në Gjevgjelis situata sot është e qetë, kampi është i zbrazët, ndërsa atje janë vendosur emigrantët që u shpëtuan dje nga mbytja në lumin Suvarek dhe rreth 20 emigrantë të cilët janë kthyer nga kampi në Tabanoc. Ndërkohë, komisioneri i BE-s për emigracionin Dimitris Avramopoulos ishte në vizitë në kampin e Idomenit për të inspektuar gjendjen e vështirë në të cilën ndodhen azilkërkuesit. Situata në kufirin Greko-Maqedonas ka mbetur thuajse pa ndryshuar. Emigrantët po presin me shpresën se samiti i radhës për emigrantët që do të mbahet përgjatë datave 17 dhe 18 mars mund të ndryshoj diçka për ta. Ndërkohë, organizatat humanitare vijojnë të japin alarmin se ndihmat, ushqimi dhe medikamentet janë drejt fundit. Një tjetër problem shqetësues janë problemet shëndetësore. Mjekët e kampit druhen se kushtet katastrofike të higjienës mund të ndihmojnë në përhapjen e ndonjë sëmundjeje epidemike. Në Doracakun e përpiluar nga Instituti i Studimeve të Komunikimit dhe Shkolla e Lartë për Gazetari dhe Marrëdhënie me Publikun, janë shqelluar çështje që u rikujtojnë gazetarëve parimet dhe standardet të cilët duhet të respektojnë gjatë kryerjes së punës së tyre, e cila para se gjithash i shërben interesit publik. Gjendja në shërbimin radiodifuziv në Maqedoni është poligon për realizimin e interesave të drejtë për drejta politike të çdo elite politike. Gjendjen e të cilave vërtetojnë edhe raportet e shumta të organizatave ndërkombëtare. Kjo është arsyeja që ka nxitur Institutin e Studimeve të Komunikimit dhe Shkollën e Lartë për Gazetari dhe Marrëdhënie me Publikun që të botojë një doracak me titull Doracak për Interesin Publik në Gazetari. Komunikologu Sefer Tahiri tha se ky doracak ka për qëllim që t'i rikujtojë gazetarët dhe profesionistët mediatik me parimet dhe standardet të cilat duhet t'i respektojnë gjatë kryerjes së punës së tyre, e cila para se gjithash i shërben interesit publik. Ky doracak përmban 10 parime të cilat në një farë mënyre garantojnë që mediat jenë në shërbim të opinionit publik dhe të mos jenë në shërbim të partive politike, sepse ne jemi dëshmitar të faktit që një pjesë e madhe e medjave ballafaqohen me ndikime të shumta nga qendrat e ndryshme politike dhe qendrat e ndryshme ekonomike. Së këndimi vlerësojmë se këto parime do të arrijnë që të rrisin, do me thënë, besueshmërinë e publikut tek mediat. Ndërkaq sistemin e vetë rregullimit në media, Tahiri e cilësoj si një gjë të mirë, megjithatë a i tha se kjo nuk është mjaftueshme për të pasur vlerat të pranuara parime si dhe praktika profesionale mbi të cilat bazohet gazetaria. Nga ana tjetër, Zhaneta Trajkos, nga Instituti për Studimet të Komunikimit, tha se në Doracak janë trajtuar të gjitha pikat problematike në sferën mediatike.
duke shtuar se ky instituti është bashkuar shoqatave të tjera gazetareske për iniciativën e tyre për reformat në media. Këtu do të gjeni principet e transparencës, llogaridhënies, mbrojtjen e fëmijëve, të besimit të publikut, të pavarësisë redaktorëve nga qendra të pushtetit dhe të ngjashme, por për herë të parë, ajo që është më e rëndësishme dhe që po përpiqemi të sublimojmë nga ne përvojave të huaja, është estimi interesit publik, i cili bëhet në redaksit kur bëhet fjalë për çështje që mund ta dëmtojnë edhe integritetin personal ose të drejtën e privatësisë së personave të caktuar. Për përgatitjen e këtij publikimi brenda projektit Shprehja e interesit publik, rritja e fuqisë së mediave dhe qytetarëve në mbrojtjen e politikave publike në Maqedoni, një pjesë të mbështetjes e ofroi edhe ambasada britanike në Shkup. Ndërka që autor të këtij doracaku janë Vesna Shopar, Zoran Dimitrovski, Sefer Tahiri, Aleksandra Temenukova dhe Tatjana Eftimovska. Gjatë një organizimi për ditën ndërkombëtare të konsumatorëve është kërkuar rritje e ndërgjegjësimit të konsumatorëve lidhur me të drejtat e tyre në rast të pakënaqësisë nga ana e prodhimit, por edhe nga mënyra se si janë shërbyer ata. Është theksuar se megjithatë për çështjen e cilësisë dhe sigurisë edhe më tej duhet që të edukojnë konsumatorët. Është rritur ndërgjegjësimi konsumatorëve lidhur me të drejtat e tyre në rastet e pakënaqësisë nga ana e prodhimit, por edhe nga mënyra se si janë shërbyer ata. Gjatë një organizimi për ditën ndërkombëtare të konsumatorëve, është theksuar megjithatë për çështjen e cilësisë dhe sigurisë, edhe më tej duhet që të edukohen konsumatorët. Mbrojtja e konsumatorit ka të bëjë në thelbe me ruajtjen e shëndetit dhe sigurisë së konsumatorëve dhe me mbrojtjen e tyre nga çdo praktikë abuzive e tregtarëve. Motoja e sivjeshme e ditës së ndërkombëtare të konsumatorëve është antibiotikët jashtë nga menyja. Aneta Dimovska, sekretare shtetërore në Ministrinë e Ekonomisë, u shpreh se qëllimi i ngjarjes është të diskutohen të arriturat nga viti i kaluar dhe të ndërmerren aktivitete për të rritur cilësinë në pjesën e mbrojtjes së konsumatorëve. Sipas saj, Inspektorati Shtetëror i Tregut në Maqedoni vitin e kaluar ka zbatuar 5000 mbikëqyrje vetëm në pjesën e zbatimit të ligjit për mbrojtjen e konsumatorëve, nga të cilët rreth 1000 kanë qenë pas raportimeve të qytetarëve. Pakënaqësia më e madhe e konsumatorëve ka të bëjë me produktet jo cilësore në veçanti teknika e bardhë, telefonat celular, kompjuterat dhe shërbimet jo cilësore. Drejtori i Agjencisë për Ushqim dhe Veterinari Zoran Popovski u shpreh se inspektorët vazhdimisht janë në teren dhe se numri i parashtresave dhe pakënaqësive në pjesën e ushqimeve është rritur. Numri i parashtresave, por edhe i pakënaqësive po shënon rritje në pjesën e ushqimeve. Mirpo, në të njëjtën kohë, po rritet edhe numri i parashtresave dhe pakënaqësive të pa baza, që do të thotë se konsumatorët duhet të informohen më shumë në pjesën e sigurisë dhe cilësisë së ushqimit. Dita ndërkombëtare e konsumatorit ka për qëllim mbrojtjen e konsumatorëve ndaj çdo praktike abuzive që mund të vënë në rrezik shëndetin e tyre. Sot në Kosovë është mbajtur seancë parlamentare pa dhunë dhe gaz lotësiellës. Në operacionet e kryera pas sulmit terrorist në Këzëllaj të Ankaras janë arrestuar 12 persona. Ndrojmë temë të informacioneve. Sot në Kosovë është mbajtur seancë parlamentare pa dhunë dhe gaz lotësiellës. Seanca është zhvilluar pa prezencën e deputetëve të tri subjekteve opozitare, Lëvizja, Vetëvendosja, AK dhe Nisma për Kosovën. Në këto kushte, deputetët e partive në pushtet nuk kanë arritur të emërojnë anëtarët e rinë të organit shqyrtues të prokurorimit, gjë që është njëri prej kritereve për liberalizimin e vizave. Seanca e sotme e Kuvendit të Kosovës është mbajtur pa prezencën e deputetëve të tri subjekteve opozitare, Lëvizja Vetëvendosje, AAK dhe Nisma për Kosovën. Të pranishëm ishin 75 deputet të koalicionit PDK-LDK, Lista Serbe dhe disa deputet të komuniteteve të tjera. Ata nuk arritën votat për të emëruar antarët e rinj të organit shqyrtues të prokurimit. Pas përfundimit të seancës, shefi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Adem Grabovci, është prehur i lumtur që seanca e sot me shkoj gjithçka në rregull. Ne respektojmë vullnetin e qytetarëve të deputetëve të kuvendit. Ishtin 75 prezent, nuk morën pjesë një numër i deputetëve. Ne nuk e dim saksisht se kush ka marrë pjesë dhe kush s'ka marrë pjesë.
do të publikohen lista dhe do të shofim, por unë i bajthire të qeverisë në fatin sa ma të shkurt kohor të bji emrat, sepse kemi të bojmë një organ të e për të rëndësishëm. Ndryshe për herve të kaluara në seancën e sotme nuk ishte forcat të shumta të policisë së Kosovës. Vlen të theksohet se partia e Ramush Haradinaj ta AK tashmë ka vendosur që ta bojkotoj kuvendin deri në shpalljen e zgjedhjeve të reja, kurse lëvizja vetëvendosje dhe nisma e Fatmir Limajt ende janë të pavendosura nëse do të ndjekin në rrugën e aleancës për ardhmërinë e Kosovës. Në operacionet e kryera pas sulmit terrorist në Këzëllajt e Ankaras janë arrestuar 12 persona, raporton Agjencia Anadolu. Sipas informacioneve që gazetari Anadolu ka marrë nga burimet e policisë, më sot se vazhdojnë hetimet e nisura pas sulmit terrorist në një stacion autobuzi në afërsi të parkut Gyve në zonën Këzëllajt e Ankaras. Në operacionet e përbashkëta të njësive të antiterrorizmit të drejtorisë së policisë së Ankaras dhe të shërbimeve inteligjente, më sot janë arrestuar 12 persona të cilët dyshohen se kanë lidhje me terroristët që kanë kryer sulmin. Gjithashtu theksohet se mes të arrestuarve të dyshuar dhe terroristëve që kanë kryer sulmin ka persona që kanë dhe lidhje gjaku të shkallës së parë, ku mostrat e ADN-ve janë krahasuar me ato të marra nga pjesët e trupit të terroristëve në vendngjarje. Forcat ajrore turke mbrëm kanë kryer sulme të reja të ashpra ndaj pozicioneve terroriste në rajonet veriore të Irakut, Kandil dhe Gara, dhe më këtë rast janë neutralizuar të paktën 45 terroristë të PKK, se raporton Agjencia Anadolu. Sipas burimeve të sigurisë të marra nga gazetari Anadolut, në sulmet ajrore të cilët janë kryer më 14 mars, ku ishin përfshirë 9 avion F-16 dhe 2 F-4-2020 bombarduan depo të municioneve, bunker dhe strehimore, të cilët janë shkatruar plotësisht. Gjatë bombardimeve u neutralizuan të paktën 45 terroristë të PKK-s, janë shkatruar së paku 2 depo me armë dhe 2 raketa hedhëse Katyusha së bashku me municion. Papa Francesku sot formalisht ka miratuar shenjtërimin e Nën Terezës dhe ka caktuar datën 4 shtator për kanonizimin e saj. Ky zhvillim po bëhet 19 vjet pas vdekjes së misionares humaniste e cila pjesën më të madhe të jetës së saj ja kushtoi punës me të varfrit në Kalkuta të Indisë, raporton AFP nga qyteti Vatikanit. Nën Tereza me kombësi shqiptare vdiqi në vitin 1997 në moshën 87 vjeçare. Ajo ka fituar çmimin Nobel për paqe në vitin 1979 për punën e saj me të varfrit. Ndërkaq sot në kryeqytetin e Shqipërisë, Tiranë, është inauguruar ndërmjet një ceremonie busti i Papa Franceskut, ku merrin pjesë personalitetet të larta të shtetit shqiptar, ministra dhe diplomat. I pranishëm në këtë ceremoni ishte dhe presidenti i Shqipërisë Bojan Nishani, i cili në fjalën e tij u ndal në mesazhet e Papa Francesku gjatë vizitës së tij në Shqipëri. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen, natën e mirë nga unë.